fushën e nderit për ullet sot, me mirë që ata e deshen me gjithë shpirt, se ajo përfaqëson të dëshirat, vullnetin dhe interesat e mëdha të popullit të tyre, se ajo diti t'i udhëhiqte në rrugë të drejtë, mbi bazën e parimeve të marksizm-leninizmit, se ajo mundi të ngjallte të kaliste të njerëzit tonë patriotizmin, guximin dhe vendoshmërinë në shekuj të popullit shqiptar. Më poshtë Shoku Enver theksoi se detyrat që dalin për forcimin e mëtejshëm të mbrojtjes duhet të kenë parasysh gjithë populli dhe veçanërisht efektivi ushtrisë, i cili stërvitet vazhdimisht që të fitojë aftësitë e nevojshme për të përballuar me sukses momentet e vështira që mund t'i vinë atë dheu tonë. Të studiohet me zell të madh, porositi Shoku Enver, arti ushtarak popullor në të gjitha anët e tij. Të gjithë kuadrët e ushtrisë duhet të bashkëpunojnë ngushtë, ta përvetsojnë dhe t'i sjellin këtij arti eksperiencën e tyre të madhe, të përditshme, ta zgjerojnë e ta zhvillojnë gjithnjë më lart pamjen e tij. Duke përfunduar, Shoku Enver tha: Shokë, ushtarë dhe oficerë, unë ju uroj edhe njëherë nga zemra për festën e madhe të 35 vjetorit të krijimit të ushtrisë sonë të lavdishme popullore të Shqipërisë. Ju përgëzoj për sukseset që po korni dhe ju bëj thirrje ta doni ushtrinë, të stërviteni intensivisht dhe me zgjuarsi, që ta kemi atë të pathyeshme. Ju rekomandoj të zbatoni si duhet rregulloret, të zbatoni si duhet instruktazhet, të përvetësoni si duhet teorinë tonë të artit ushtarak popullor, dhe në praktik të tregoni gjallëri, të tregoni hov revolucionar, të zhvilloni veprime taktike me zgjuarsi e vendoshmëri dhe jo në mënyrë shablone. Të doni shoqin, ta konsideroni njëri tjetrin me tërë kuptimin e fjalës si shok dhe ta respektoni. Të respektoni gjithashtu komandat, kuadrot, e të cilëve partia i ka ngritur në këto poste, që t'ju bëjnë juve ushtarë të tillë për një kauzë të madhe, por nga ana e tyre, edhe kuadrot duhet të punojnë me ndeshmërinë dhe vetmohimin që karakterizon njerëzit tonë, që të fitojnë në zemrat e ushtarëve. Ushtria jonë duhet të jetë kompakte, të ketë një disiplinë të hekurt dhe të vetëdijshme. Në çdo kohë që ta lyp nevoja, ajo të jetë në vendin e caktuar dhe të ketë guxim. Ne po e përgatisim që tash popullin, dhe shikoj me besim të madh përpara për ndërtimin e socializmit. I shikoj në sy realitetet aktuale dhe ngjarjet e mundshme. Ne të mësojmë popullin dhe si rjedhim dhe ushtrin ton popullore me një frym të tillë revolucionare. Çdo moment i rrezikshëm nuk do të na gjejnë befasi dhe nuk do të na trembë. Përkundër, do të na gjejë të armatosur, jo vetëm me armë, por dhe me vullnetin e pamposhtur që kërkohet për të korrur fitoren mbi të cilin do armik që do të guxojë të sulmojë atë dheun ton socialist, do të na gjejë të përgatitur ushtarakisht, politikisht, ideologjikisht dhe materialisht.
Asnjëherë populli shqiptar nuk e ka humbur të ruan në momente të vështira. Sa më pak tani, kur partia jone e lavdishme na udhëheq, na edukon, na mëson dhe na përgatit për situatat e mrekullueshme që kemi përpara dhe që po i ndërtojmë, na përgatit gjithashtu edhe për rreziqet që mund naturën, na përgatit për fitoren. Dhe shoqe të dashur, ushtarë, studentë, zënës dhe oficerë, përpara, me besim të madh të partia, të vija e saj, të cilën të doni me gjithë shpirt, dhe të mbroni pa u përkullur, nga gjithë armitë, të jashtëm e të brendshëm qofshin. Dashuria për partinë tregohet me zbatuar si duhet direktivat e saj, dhe zbatimi këtyre direktivave realizohet plotësisht duke i studiuar thellë ato e duke u bërë gjak dhe mish i trupit të secilit. Ne duhet të rrojmë me to dhe të luftojmë me to. Kësaj thonë ta duash partinë me gjitha forcat e shpirtit. Në situatë të tillë duhet të krijohet dhe vazhdimisht të kalitet në zemrat e popullit ton ushtar, në zemrat tuaja, shok ushtar dhe oficera. Gëzuar festën, po e mbyll këtë bisedë duke thirrur rreth të partia. Rreth të ushtria jonë popullore. I partisë sënë, i ushtrisë sënë popullore dhe i pushtetit tënë të diktaturës proletariatit, komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, Shok Enver Hoxha. Efektivi pjesëmarrës në këtë takim të paharuar dhe gjithë populli ynë ushtar, ditë e natë do punojnë e luftojnë për të rrënjosur në mendjet dhe në zemrat e secilit e për të zbatuar deri në një mësime dhe detyrat shumë të rëndësishme që dha Shoku Enver. Me partinë në balë dhe vijen e saj të drejtë marksiste e leniniste, unitetin e qenit të popullit e partisë dhe vitalitetin e tyre të pamposhtur, simpatin e gjithë revolucionarëve të vërtet dhe të popujve liridashës të botës, ne jemi të fort e armiq të s'kan që të na bëjnë. Ne kemi gjithë shka duhet për mbrojtjen e fitoreve të revolucionit dhe atë dheu ton socialist.